kam pa, edhe në tokat papunume, tu I qil lule kaq të bukra e të pakrahasueshme. Edhe në mes gurve, po, kam pa të lulzu gjana tilla. Edhe në rferra, një ty, ku ndoshta është realiteti I besdishëm për me hy, edhe një ty, ka pranit mirës. E thjesht vetëm kam ne një farë momentit e kam thënë, o Zot, sa I mirë e I mërkullueshëm je, si nuk nalesh, si nuk e nalë dorën tënde, vetëm hellët mirën gjithkund, ne na duket sikur sa e shpërdoron, dikujt mund t'i duket e çuditshme një sjellje e tij, por për ty dashnia nuk është e çuditshme, për ty dhurimi nuk është I çuditshëm, sepse ti na beson ne, na jena tokë, me lloje nga më të ndryshme, tokë e çdo lloji, e ti prap vazhdon e hellët mirën ne për çdo ditë. Na mëso me të ndiqju, na mëso me të besu, e atëherë kemë bërë që jeta jonë të lulëzojnë pafundësisht.